Një return në pop culture dhe këtë herë unë kam të ftuar një kolegë, një djalë i cili njihet për Mistret Slëkun e vetë, se fundja beratës është. Ermal Peçi! Dojna! Unë botoja ku ka muzik pak të qoheshim dhe kërcenim, po e nisim këshu seriosisht dhe pastaj super kënajsi. Një herë në jetë të lutam të jesh shumë serios. Shumë serios, edhe më thaj me më njerë të vetë me ta bëhë serios. Dhe gjithë më në gjojnë të visit e mamit keshën pa tjetë do bëhem dhe ku shkoj në shpje shumë. Ozo, ozo. Prap! Amore ftyra. Prap. Si je? Mirë, ti si je? Më pëlqeve shumë të Geraldina, duhet ta them, edhe okay. Besoj nuk është ndonjë e pathënse, gjithë i pëlqeve, po. Doli edhe te bieta Geraldina, foli për këtë gjë, kështu që. Po jo, se në Shqipëri zakonisht ku ka gjëra të bukura dhe kur i kanë njerëzit që i ke kolegë, se unë besoj tani më jemi të gjithë në një bark, nuk i mbajnë i mbajnë gjërat shumë fshetas dhe unë po ecja dhe i thash dojnës ishe boju dhe pasaj i ka pasaj fare. Edhe unë të përshëndeta dhe të fola. Po, absolutisht, absolutisht. E njësë me Beratin dhe Mistret Slikun, e ke gjerë njërë këtë presionin që po ishe nga Berati vla, pa tjetër duhet jesh Mistret. Jo, unë e kam sajuar vetë si shpreje në momenti që bëm me të vërtet shumë shumë Mistret, do me thoni nga smoj njërëzit dherë në parë, si mërzis, në jetën e ekranit, personajet që më vinë, kurse mes mive am akoma më kej se kaq. Okay. Se kam fare presion, se në fakt, po ta mendosh, Mistret Berati është kryuar enkas për këta njerëzit dinamik që dy njerëz i vënë në sherë e pasaj bëhet qamet i madh. Mua më pëlqen. Okay. Më pëlqen ti jam kaq. Sigurisht, sigurisht është Mistret, se le të them deri diku është një bler për ekranin, ëh. Hedh gurin, çaf dorën. Jo, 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 nuk jam në atë fakt ti, jo. Shiko, përpara se të nisim të intervistë, sidomos kur bëhet mes dy kolegësh, duhen sqaruar ca pika. 1. Ti nuk më bën pyetje. 2. Mund të çohet? Jemi në plan të madh, kënaqësi e madhe, se është pothuajse e pamundur. Okej. Nuk i kthehet përgjigje pyetjes me pyetje. Mund të çohem? Jo, duhet ulesh tani pranove kushtet. Okej. E treta, më mbyllim këtu këtë emision se shega kështu. Nami zi. Jo se ty ka dalë nami që kush ken ti mbyllet. E po pse bëm kështu tani, pse bëm kështu? Jo, nuk ka lidhje fare. A do të kur do mbyllet tim të vëj atë? Jo, nuk ka lidhje fare, nuk ka lidhje. Me që më the mos bëj koment pas komenti. Jo, nuk ka lidhje. Ermal, trego pak më tepër për ata që po na ndjekin, sepse duket sikur me të qeshur gjatë gjithë kohës me këto Mistret Slëkun që çoftëm të VIP-a dhe flasim për gjëra të bukura. Por ti ke një karrierë të rëndësishme në shpatullat e tua. Bën, unë të pyeta dojna sa mundësi ka të nga biri mikrofoni, po e hejte, po e lë kështu dhe jemi okej. Shumë mirë bën, edhe jemi okej, jemi rehat. U bën që nga 2006-tan, unë kam mësu me Rinfestin, ishte koha kur në Tiran bëje gjimnazi, kam qenë të Samiu, bëje gjimnazi, krenoshe që të Samiu, të Petronini, këtë rivaliteti për eshen, pastaj dojtë shkojë në Rinfest me pa tjetër, e kam fituar Rinfestin, erdën rallë të vajka që në tjere, që nuk e mbylla unë, nuk është e vërtet, nuk është e vërtet, unë mbyllë vetë. Pasta, jo, nuk e mbylla unë. E, mos të vim pasta historisë agonit, se po tjetë për master, doktoratur, akoma si ka dalë zotë qështjes, se mund të marim shumë lek tani, dojna mos u gëzë. Ha, po prit lek të do. Jo, po pres, po janë shumë lek për të marë. Do të nëse ti merë një dorë të mirë lekë, shkuputësh nga ekrani? Jo, absolutisht, jo. Absolutisht. Unë kam bërë kompromise në jetë edhe në ekran. Ka shumë njërës që ne kemi mishë, disa tim basë se ke dhe të afërt, që vendosin bitë gjitha lekun. Unë nuk kam qënë kështu. Ka njërës të afërt të mitë në basë dhe familjarë që më kanë thënë, po drejtohu gjithmonë, synohu lekun, nuk e kam bërë kur, sepse nuk duat dalë në bitë vetën. Nëse më përqenë kjo kimia që ne kemi këtu, jam pa tjetët a bëjmë ne se bashkë një se di pop culture 2, edhe nëse nuk marim të 2-4.000 euro, po 3.500, ja ti të marrësh 3.800, ja unë të marrë 3.900, dhe unë bëllë dili. E rëndësishme është unë ta kemë gjithmonë rogën më të marrë se ty. Mbyllim, po. Por jo, nuk jam njëri që i marshoj dhe vrapoj pas lekut. Kam pasur propozime në këtë rrugëtim, për shembull nëse unë jam tani në shpinë tënde, në top po them, ka pasur propozim që ka pasur më shumë ofertë se ajo që kam, dhe nuk e kam zgjedhur. Okay. Nuk di, nuk dua se sa nuk di, që unë të pendojmë pas një viti apo pas një sezoni dhe të ri pastaj në shtëpi duke parë dojnën, ndërkohë që mund të isha me dojnën apo me dikë tjetër, jam shumë i matur për lëvizjet që bëhet. Dhe dua të jem gjithmonë në rehat, jo të iki pas një apo dy viti sezon dhe kaqë.
Dhe miqëra fjala tek Dojna, ti e ke tashmë një kolege në krah. E kam. E ke? Nuk ka sytë tu, një natë më vjen. Po. Ua, ja direkt. Si si e shet kolegen sa vjen do të jenë. Jo, nuk i ka ajo sytë tu. Unë kam qet njerëzit me sytë të bukur, se edhe vetë kam për mashallah, kështu që i ke shumë të bukur i ke. Uroj që këtu të më dalin bukur, po ku ta shon transmetim se të mbajnë shumë me hatër, ta ka vendosur ty finalin andaj dhe unë nuk shoh asnjë gjë. Unë kam edhe merakun për shembull nëse jam djersitur, po djersis, po jo, jam i qet. Ja, probleme tipike të prezantuesve. Regjizori si ka imin? Klitin e, me Klitin jam takuar në Tiranë, tani bëri sikur nuk më njohu, po Kliti për shkakun më thotë Ermal ule zërin se më dogja audion, po. Po pa ne ç'do të kesh thënë, pa ne ç'a punë të prishur përveç audios. Tani flasim një çik për këtë binomin. Aha. Ti te kolegja jote Sara. Aha. Po. Në të kaluarën ti ke pasur eksperjenca që ke qenë vetëm në ekran, të mungon ajo kohë e një. Un kam pasur me Rozën, kemi bërë Nagon Channel Reality në Hard Attack. Kam pasur Sonila Meçën që përshëndesa po fort te dita 7, programit të dielës. Do të thënë kam qenë ekstreme. Roza që ishte në fillimet e veta, Sonila që është një ABC e gazetaris. Për Sarën ishte tjetër qasje. Unë INTV bëra një kat më lartë. Pasaj drejtuesi tha Ermal dëgjoj me suksesin një kat më lartë, hajde bëjmë ditë për ditë. E kuptova që donit më vdisnin, siç unë kam para emisionit, po i thoha Dojnës, dua të pushoj. I thash duat i kënë turqi, dhe tha Ermal e kuptova sa gjyshi, e ma tha edhe këtë, por unë nuk përëtem të gjitha. Po kush mund të thotë, po pse ka shëjtan, më tha, unë jam Mistrec Berati, ti nga je? Një person e ri, unë jam nga Kolonja, Garsteka, ne jemi të mirë, jemi pozitiv, jemi të dashur. Nga Kolonja? Po, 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 Garsteka, mos shto pra pashtesa. Jo, jo. Qëndrojmë të kë fakti nëse të mungon të prezentosh vetë. Po se dhe unë djesë pas nga Imat, jam nga Kolonja, pra ndaj thash, kështu që qënë kemi, që ka adë në Kolonja, i gjitha kjo. Pa vaci se unë kam marrë atributet e Beratit se kam idu në Berat, po Imat ka qënë nga Kolonja, kështu që jam një kolonjar, Beratsak, Tiranas. Pra ti i buan gjithashtu pra pashtesa të jesh një Arseka. Sa mirë që s'më kanë thënë Ersek ose Ersekar, por më kanë thënë Mistrec Berati. Ty pas ka shëgjeruar e pas ke dramë, mua më kanë thënë Mistrec Berati. Tani që për e mendoj, sa mirë që pas kam zjedhur, më prezentojnë si Mistrec Berati dhe jo si Ersek. Dhe deri tani kemi kaluar dikute 6 minuta dhe nuk më ka këtër përgjigje asë një pyetje. Jo, e, a e bëjmë edhe njërë se ura tova. Duhet ta aksionisur emision në kështu se që ka shumë komode të rishë shumë. Bukur fare. Ishin të pyetja, nëse të mungon fakti të prezentosh të kesh frerë, vetëm ti dhe kesh vetë. Të them që para një sezoni kam pasur një katë më lartë. Po pra të rikthesh në atë format, të rikthesh në formatin vetëm. E di çfarë, kur ketë 2 orë gjysmë, sa ne jemi drejt për drejt, nga ana të premte, ka një moment që lodhesh. Njerëzit tonë akoma çat dreshi lënd narkotike Pierre Mali që 11 bërtet Uloret Kërcen në INTV. Po ka një moment që lodhesh dhe ma beso këtë që lodhem shumë. Edhe po nuk pati një njëri qoftë edhe i mbatut, qoftë për to sy çka të tua. Nëse unë tani do kem kryefjalë sy çka të Dojnës, të betohem që mund të mbajmë 10 orë live. Pra është e rëndësishme të kesh njëri në krah që të plotëson. Në momentin që edhe ti ngarkohesh pak të jep dhe të merr. Gjithmonë raport të dysh janë pozitiv. Erman, janë sa klishe televiziv, të cilat mua nuk pëlqejnë fare për hir të së vërtetës, ku vajza shihet gjithmonë përplotësuese e djalit, të formatet klasike. Qëndron djali në qendër dhe vajza është në një farë mënyrë plotësuese. Nuk jam klishe, i kemi dhënë ne këtë mesazh. Fatkesisht në televizionet shqiptare gjithmonë marr rastin tënd, jo se jam këtu, po edhe po të ishin kafe nga Domja në Mëzez, mund të shkonin në Kruj, do ta thuat një të gjë që ti ke marr peshën dhe nuk e di nëse je tipa apo culture apo shkelvi apo jeni të dy, po unë mendoj që televizioni shqiptari ka rritur këto stereotipe që një gocë e bukur seksi do bëj pak koketën dhe kaq. Po unë nuk e kam parë kur kështu të marrë një gocë koket seksi. Unë kam bërë audicionet e programit Trokit, isha vetë në krye të audicioneve. Doja një gocë që të fliste, doja një gocë që ta mbante të rrojë live dhe i gjeta. Po që për gocë seksi ke sa duash. Me një agjenci modelingu që në Tiranë po hapen si Këpulla pas shiut, edhe mbaroj filmin. Pra ti do të më thuash që i barabart me Sarën program? I barabart? Jo, nuk jam, tani s'mund t'jem egoist, se të gjithë thonë, jo, nuk jam. Nuk është se, po ja bënu, vetëm t'i është budalat, nëse kuptosh që sigurisht që unë kam prioritete, asaj është që në fidhim që baza kryesore, intervistave, unë për shembull intervistat me VIP-a, që kam pasur suksesin në katë më lartë, ekskluzive, këngëtar që më vinë enkas, nuk i kam me Sarën, i kam vetëm. Jo se nuk besoj tek Sara, po se doja të ruaj atë traditën e një katë më lartë, sepse njerëzit më thonin pse e mbyllë, pse se vazhdon, dhe unë thash, okay, intervistat VIP, siç kisha të fundit, vazhdoj t'i bëj vetëm dhe do t'i bëj vetëm. Jo se nuk besoj te një kolege, po unë jam aq merakli intervistave dhe ty po të pyesja për si do rim, si do pozicionohemi, saqë nuk dua që ti vendos pip apo nuk vendos pip. Jo, kur nuk vendos pip?
Po e bëj kështu letrare. Nuk dua që ta prish një intervistë të mirë me Dojnën nëse kam dikë në krah që nuk ka frekuencën time, kaq. Ah, okay, mirë. Është qartë, është qartë. Mirë. Sa të sekser se kar doje të çfarë ti? Jo, jo, atë do e lëm, ajo është pjesë e gjuhës shqipe, më duhet. Tash. Çan këto gjëra kështu. Flasim çik për të ftuar Mal, sepse vërtet ke patur emra goxhatos spikatur, emra të cilët duket që keni marrëdhënie për te ekranet, për hir të vërtetës kur shoh intervistat e tua, e kuptoj që ka një lidhje për te asaj që njerëzit çojnë në ekran. Cili është një personazh të cilin nuk do ta ftoje më kurrë? Dhe duke qenë se nuk do ta ftosh më kurrë, mund edhe t'ia thuash emrin sa. Tani unë kuptoj pozicionin tënd nga ana tjetër, që hajde bashkohemi tani të të puth. Dhe po të puth, nuk e di do bëhet xheloz ai që thon të gjithë do bëhet xheloz, po s'po të vi të puth. Problemi është nëse do e presësh të e preve. Sigurisht që nuk e pres, po nëse ti i bën një parantezë të tillë një femre, ti je i bindur se nuk do të puthi kurrë. Duhet ta nisësh ndryshe. Më shumë se sa në mendjen time që nuk dua të ftoj Dojnën, mund të kem pasur intervista që nuk kanë shkuar mirë, jo për peshën time. Do me thënë, kanë ardhur, kanë thënë disa gjëra, siç ti e kishe një sikletë dhe do vazhdosh t'i kesh me patjetër, po unë që të kem në mendjen time një blacklist, nuk do ftoj Dojnën, nuk e kam. Më zhdukur ignorancë masive, idiote, kam rastisur në redaksi e emisionesh që e kam pasur një blacklist dhe se kam kuptuar kur dhe se kuptoj kur. Ashtu si që nuk kuptoj për shembull kur mua më vinë këngëtar në rrëfime ekskluzive, kisha Jonida Maliqin së fundmi që doli për herë të parë pas revizionit të KUN, po jo vetëm Jonida edhe këngëtar të tjerë që kanë ardhur nga Kosova, dhe shoh në celularët e tyre mesazhe vajtet e Ermalit dhe së erdhe të unë. Unë mendoj që një personazh nuk bëhet nga ekrani, bëhet nga puna, talenti, nga korrektësia, nga një intervistë e mirë, ashtu siç nuk besoj që kam në 2019-ën ta bësh një lajm me po ti thua se bën dot pip moj si t'ia bëj. Mirë, thua se i vendos pipet. Thua, po thua shumë qartë kështu më. Nuk më. Ashtu siç unë mendoj që iku dhe ajo koha ku ti po të ftoje Dojnën ta pyesje për të pasmet apo sa e bën në darkë dhe si e bën e qyshe tek, mendoj që intervistat e mira ecin, mendoj që po ti je korrekt me këngëtarët, do të vinë ty të parët dhe prandaj ti thua i shot e ty për herë të parë dhe pse ndodh. Kë nuk e ftuar më se nuk të vjen. E di që po ti biesh telefonet. Që nuk më vjen? Po më shumë se nuk më vjen, nuk dua unë më ta përsërisë të njëjtin sikletë me atë, kështu që. Ajo që po më ndjek e di tani, ti do patjetër ta bësh të gjë. Unë nuk desi ti për tash atë. Po jo se është në nivele të frikshme sikleti pastaj. Pse ti jap vetes gjithë këtë intervistë bukur që po bëjmë bashkë, të shkoj unë pastaj të më shtyje të më beso. Do t'i tregoj në backstage dhe do të thuash Ermal sa pas ke hequr. Të ngorda. Dua të kem shihen më të mirë nga kjo intervistë. Ta kujtoj që të më çahet telefoni dhe të them të keqen hiqe nga transmetimi i jon. Mos se do të ri përjetosh gjëra që po përjeton këto kohë të fundit. Po, u palidhje fare. Unë jam shumë e qetë, shumë mirë jam. Mirë. Çdo ditë ka një gjë të re, po punë e madhe. Publicitet është. Ka pasur raste që për shembull diskutimi i madh që u bë me Bona Memën dhe Artyla Tosko që u bë shumë e madhe online, siç e ndodhi kurrë në televizionet shqiptare bla bla bla. Nëse kishte një fjalë time mbi atë çfarë u tha, sigurisht që përgjithësia ishte ime, por absolutisht nuk kishte rrëfim im. Ajo bë e madhe shumë. Këngëtarët e përfshira, vetë Bona Mema që e përshëndes, këtu në top jam takuar së fundmi te Suareja, ka qenë më thanë është dhe Bona, tha shozet, përgatitemi për një lutje botërore, por nuk ndodhi asgjë, se ishi lajmëruar të dyja masat që asgjë do ndodhi. Të lutem, kjo pjesa do fshihet. Nuk tha gjë. Ermal, ka shumë bisedë. Ka pasur dhe personazhe që janë rritur në televizion, që kanë bërë televizion, bëjnë televizion, kanë thënë ca deklarata që mua më duken minimaliste dhe kanë bërë namin pse nuk e hoqe, pse nuk e hoqe, që janë kështu, ca detaje që shara ke fare. Kush ka më shumë komplekse, prezantuesit apo këngëtarët? Unë mendoj që unë kam pasur të dyja zhanre, mendoj që ne, media, mediumi, ka më shumë më shumë siklete, se duke menduar portale, duke menduar pasja dhe të këshia që i kanë furur të tjerëve. Pa, nuk është me tjetë shta kontrolosh, pra unë, kur jatë një intervjiste, di shumë njërë se qëfar përbën lajmë, qëfar nuk përbën lajmë, ku do të dalësht ti me pyetjen që bënë. A nuk është me tjetë shta kontrolosh, kur je prezentus? Bravo. Jo, unë këtës kam kuptuar kur, në fakt, e nisë, e thua, se është ignorancë të mendosh që Ermali po shkon te Dojna, unë e kam e kisha gjanë në mëndje, po pres të bërë gjatë të pyte që kam gjanë në mëndje. Jo, dhe dhe bëj, e jo, shet, dole jash parashike, ti dhe thua jo, që të dashurën në showbizit. Se cili e kryon një ide se po shkon të Dojna dhe po shkon, okej, okay, përveç për të ndarë energjinë e mirë, po për 2-3 pikjata, si që edhe unë kur të ftoj ty, do të ftoj pas një javë, jo për të më kthyer qokën, po për ato kulmet e tua dhe kaj, do më thënë është budalik të tuash.
Jam live! Jo, nuk vijon të që harroj. Jam live, po pak rash edhe bëm live-in. A ka showbiz një datë skadenca? A mendon të se në një pikë të aktuar dhe thuash, a më marrë malë bollu, more me thashe teme, me këka të dashur, kës ka dashur? Më shumë se sa kjo, unë mendoj që njerëzit po lodhen shumë, laj thaj me të njëtët personaje. Që do të thotë ti e shikon në mëngjes të Kermali, pas ta e shikon të Kdojnë, dal prapa ty të meraku idioti disa njerëzve në ekran që pësë adet të unë edhe pik, ndokoj që të gjithë kanë detyrimin të shkoj të kënjëri tjetëri, unë të erda me njerë, ti do mbish me njerë, kështu janë ndërtua raportet, jo, o Dojna, o Dojnë, o Majmun. Njerëzë për nëndishtin nga ekran, duhet kuptoni se si funksionojnë prezentuasit me njerë tjetërin, pra nuk unë prezentuasit, jo. Unë pra ndaj e më rrë Jo, ideja është që edhe këngëtarët kështu funksionojnë. Do me thënë, a i po bërë një klip dhe do darin gjitha televizionit për ta promovuar. Se nuk po vjenë se do të Dojnë dhe Ermalin. Harroje ti që... Kështu që ti pas showbizit qarë do bësh mordjarë dhe ngelesh pa punë? Jo. A, pra. Sepse unë e kam njësur e njësa me reality show, unë e kalova pas e një ditë programin e të djeles. Mendoj që me punën që kemi nuk do të desim kur. Mu të ndryshoj formati dhe gjërat gjatë rrugës, po se kam fare siklet me VIP apo pa VIP, unë prapë them që dikush ja derle dhe pik. Flasim për Çupka. E hajde syri në ndej. Për Çupka. Vdesu për këta që... Se po e prisi atë momente. Dhe vetë më kujtova, se kësha fare në ndje. Jepi. Flasim për Goca. Për deklaratën të ndët famshme. Me i Goca, e sejnë atë mora, unë atë që me thëmë drejten? Po pëse gëni marrë ju gocat kështu? Po, mua më duk shumë kështu fyësë, fashon qa del kjo e thosu... Se që ke si Elona Duro, po edhe Elonës që e përshëndesin të thurje, u përpo që atë ja tërgoja pak, dhe koncepti është këtu. Kur themu që nuk janë se gjithë të tjerat, nuk është as... Po prit një sekund të orientojnë publikun. Praktikisht, Ermali bërë një deklarat të Castro, që nuk e di pastaj ose u modifikua, ose u shumë fishua, ose ishte drejt për drejt, ajo ishte ti duhet të thoje. Êshtë në YouTube, s'ka modifikim e fare. Nëse ishte drejt për drejt, ajo ishte ti duhet të thoje, po ishte praktikisht ideja që vajzat e ekranit nuk janë ashtë të mira sa që janë ekran për të pasur të dashura. Do më thënë, sa mirë që e citove korekt, ku është problemi këtu? Po, është një klishe më ermalë. Do më thënë, unë kur më baroj emisionit, ti se di që a bëjmë jetën ti me shkoj në shpi, laj, shplaj... Po, nuk, atërë... Kujdesen për shpi... Unë mendoja që një mëndje bukur, me ato sëtë bukur, e kupton filozofin e kësaj. Ideja është një vajzë bukur e ekranit, unë thash nuk është si gjithë të tjerat, këtë që citove ti, apo nuk ësht Raporti imi fundit, ajo kishte e primare punën, dhe gjithkos punë, e lodhur, unë nuk dua një njëri që ka këtë garkesën televizive mediatike bitë gjitha, absolute, ashtu se që dua që në ato konti me private, tjetë ndryshet, mos jetë ajo fasada, mos më thuaj që dhe ti nuk e një veshje ndryshe në ekran dhe ndryshe në përdit shmëri. Jo, që është e vërteta këtë fustanin ma kam parë gjithë në Tiranë. Po flasë veshje njërzore në kuptimin të atitudin e së qëndrimit. Jo, që është e vërteta jo, në fakt. Po mirë, ja do rridhemi bashkë, që të shkuaj të onë, po ti the... E të mërshme, ja, e ka ndarë mëndjen, po ti nuk lidhesh për goca ekrani, kështu që ikën si opcion. Jo, mund të ndodhi. Po le pak për karrierë, a je karrieristi? Në kuptimin që? Në kuptimin që je i fokusuar dhe primarë për të është karriera, absolutisht. Nuk shkel kur mbi të tjerët. Fatkesish kam njohë disa njerës edhe nga palët e treta, që shkeni mbi të tjerët, që nuk e duan... Që nuk duan suksesin e Dojnës, edhe për tek unë ka ndodhur, ka pasur një periull pas mbyllës Argoni dhe jo vetëm që okej, do përpiqemi ta izolojmë suksesin e Ermalit. Edhe rikëthimi im ishte pak isikletëshëm për mua si Ermal, sepse e para unë u shkëputa një vit nga ekrane, bëra një ungort për mediat sociale, jam një menager i fshehur i shumë Instagrameve të këngëtareve në Shqipëri, nuk ta them i kujt, po shumë gjëra që ndolli në mediat sociale, ra kjo e zeza e kësaj, kanë edhe dorën time, por dhe rikëthimi pas një viti, e kisha pak siklet me vetën time, kur më thonin që qasja tani për të bërë me dy, më është kjo, do më thonë aja, zhëja, vulgu, e më thejë të thash. Ka pasu njërë se kanë dashur të ma pengojnë, e kanë bërë, ja kanë dalë për një javë, dy javë, dhe unë ja ku jam, do më thonë, unë mi presë këdo, dhe po të më pysësh edhe në kafe, ne si më takuar bashkë në këtë njëse të kaj spontane. Di të them direkt që po Dojna është absolut, apo Kelvi jo nuk më pëlqen, Ermali jo nuk më pëlqen. Por ama nuk kam kur tendencën të bëj një mesaj drejtorit të Dojnës për t'i thënë, digjo, hiqa orarin, ajo është përbalë me... Unë mendoj, ta njësa fjalin që talenti definon sot suksesin, jo ekrani.
ti mund të bësh dhe ne kemi raste pafund, ke pasur goca këtu që bëjnë YouTube channel dhe kanë ndoshta në një intervistë më shumë views se ty dhe mua që bën televizion. Jo vërtet, është ka vajza, unë vlerësoj vajza e cila të nisë nga zero. Bravo, ka shumë të tilla pafund. Është budallik, naivitet ignorantit, besosh tani më që magjia është vetëm në televizion. Jo, është në YouTube, është në Instagram, është në IGTV. Është gjithandej ku ti mund të shprehësh lirshëm dhe kur ke gjëra për të thënë. Uroj që ne të dytë mos kishim lindur në kohën e komunizmit ku kishte vetëm televizion publik, sa aty do kishim parë hajër kur, ose do kishim qenë kështu. Më shiheti mua aty me kostum, ato syzet e lezetshme, po lëri sot tani me baluke. Ti e mendon seriozisht e ke? Ti do ishte kështu. Ora 17, programi muzikor. Ora 18, a kanuj ato burime. Ora 19, ti moj karafilja ime. Ora 20, të baroj. Njëri më këtë flasë tani për konkurencë, e preke pak vetë. Është më e fuqish për konkurenca mes meshkujve të ekranit apo vajzave të ekranit? Ju e keni më të vështi për shkak të aseteve, se konkuroni për buz, për jokes, për të pasme, është e vërtet. Ja, më në fund doli, edhe pra të deklaratën e dashurësime, dhe akord të është, po bën në ekran feministe në pikon, por... është e vërtet, unë e them shpesh herë që ka ca klishe ekranit të cilat unë personalisht nuk i përkrah. Po ti ke vajza që janë me miliona ndjekës më shumë se ty dhe gjysmat e milionave i kanë prej atyre dhe si ke ti. Turp është në pak, po i kanë ato. Shumica e vajzave që i kanë të blerë, pa është tem tjetër. Pjasë për diversitet më shumë. Diversitet e kranit, diversitet më tepër. Unë jam të ajo që duhet ketë se cila vëndin e vetë, pra duhet jetë po një vajzë shumë seksi, me gjoks, me belin e ngusht, me vitet e plota, si kundur duhet jetë një vajzë elegante, si kundur duhet jetë një vajzë e cila është më qabi, më ngushur. Jo vetëm që po knaqem, po e di që kjo është intervista ime e parë që unë sa minuta bëm, nuk e kam parë kur vetëm dhe tani paralelisht, po mendoj si duken të dojna. O zë, është era e parë, po nuk mund të kthej kështu unë. Do më thënë, akoma s'kam konsumuar gjysmën e pyetjeve që doja. Atëre, bëjmë kështu, e shtym edhe pak në kohë dhe ti qete sa duash, mbajmë të tjera. Jo, çfarë mund bëj unë? Bëj këtë. Jo, le të filloj kështu, bëjmë serioze fare RTS. Mos ta lëmë më bisedë të lirë. Okej. Okay. Atëherë. E mbyllam. Okej, okay, më pëlqen. Pika pika. Cila është sakrifica më e madhe që ke bërë për karrierë? Kam humbur një njerëz për cilin jam penduar. Në kuptimin. Humbur një njerëz. Jo nga jeta, domethënë okay. Mund të kisha në krah një gocë që kam dashur fort për shkak të kësaj gjëje. Okej. Okay. Është kjo goca e jo, kranit? Jo. Mirë. Jo, nuk është kjo. Nuk ka kështu mundësi rikthimi? Jo. Po tani ti e famshëm. Çlidhe ka? Edhe ajo e famshme. Okay. A, kjo ti e tratua? O dojna! E të mirë shme, e ka në i kote kërani. Shumë e mirë! Që t'ke pasimi. Jo shumë e mirë. Vazhdim, të lutem se do vazhdojmë me këtë stilin e vjetër. E mbylla, të lutem. E mbylla. Do vazhdojmë me stilin RTS sepse është vetëm një gjë që të kontrollon. O zot. Oke. Tu volevi solo soldi, soldi. Cili është personi që ti e don gjithçka? Një person që ti i hapesh për çdo gjë që ekziston. Familja, motra e madhe. Edhe të votën e kam shumë të mirë, unë jam bërdaj, kam një muaj që jam bërdaj, dhe më ka dhënë kënaqësi më të madhe në jetë. Po. Babi. Ta them që lash nam duke të thënë kështu, se janë të mira, se janë të këqija, po des për të bërë babi. Okej. Kështu që do të çon apo gat? Vetëm të jetë në jetë. E ke menduar emrin? Kur am qeni vockën, ngordhja për emrin Kesi, pastaj u bën 3 milion Kesi në Shqipëri dhe e lash. Kesi Tola! Ja, filloj tani me këto shpërtime të veta. E lash. Pyetja ishte? Të kam shumë gjallë. A do bëhem babi? Dash zoti shumë shpejt, eci. Do të thënë ke tani në planet e shpejta. Po jo, se të fatë. Shumë mirë, ashtu e okay. Kam në planet e shpejta. Okej. Okay. Për çfarë të tërheqin më shpesh veshin familjarët e tu, motra? Në raport me punën, pa. Për të qeshurën. E ke parë vitë mia në YouTube sa qesh? Shumë qesh, mo, çe ke këto ti? Po edhe këtu po bërtas shumë. Po shumë po bërtet, shumë po qesh. E bëj për vëmendje. Ke prezantuar sheshe ti duket. Ke bër shumë sheshe? Kam bër në Blori sa në fund do bashkurova, jo, po kur thoni në fillim kur ata që nuk më njohin, ky vërtet për vëmendje. Pastaj e pan që unë kështu jam nga bisedë në dark edhe mbaroi filmin. Më kujtuan një detaj që më kanë thënë shpesh herë njerëz. Që? Është tash e them më tepër. Që? Ai Ermal Peçi imiton shumë Adi Krastën. Të betoj me disa, të betoj me kisha në e dia që do e thoje. E dia dhe më erdhi kështu. Unë me Adin kam punuar, për te shaka se bëm më mbyllë, së mbyllë agoni, do marri blek, zdo marri blek, e mbyllë e ti, e mbyllë a unë. Në Agon, unë kam pasur fat që kam punuar me italian të Mediasetit, që kur kaloje dhe të bëni një audicion qofte edhe tek Menca ku ajë drekën, thonin tu Senato per TV dhe kash, dhe nuk bënin luft për ta hequr Dojnën apo Ermalin nga Agoni apo nga Topi,
por thoni ky vajz, ky djalë dhe kjo vajz. Shumë mirë e tha. Janë për televizion dhe mua ma ka thënë shumë veta producentit tani bëjnë Durrësorën apo Amiçin. Me krasën po ashtu ka qenë qefi mall kur e kam takuar për herë të parë në Agon, ndanim tjetër në ambiente, e kam përqafuar me miliona herë, e kam dëgjuar dhe unë këtë thashë themi idiot. Po nuk besoj se është turp të krahasojnë me Adin, për imitim nuk e di ku e kanë parë, po Adi është Adi. Sigurisht, Adi është Adi. Edhe Ermali është Ermali. Edhe paçim gjithmonë shumë bëj kaq të mirë. Unë kam pasur shembull, e kam thënë që në intervistën time të parë mbaj mend te gazeta intervista që bëhej. Pra TikTok-e, i kjo ai ne mbyllim emisionin. Jo, për imitimin jo, që e kam pasur gjithmonë referencë krasë në Shqipëri, se këto pastaj kur ju nuk pranoni referenca të femër, po kaloni tek mashkull, do të them jo, krasa është krasa. E imitojun krasën. Kjo është shenjë, kjo është. Që mbaroj? Është shenjë që mbaroj. Jo, është një shenjë që ti më the një mikrofon i thyer në Top Channel, kushton 500 euro gjë. Sa mirë që unë nuk bëra një kontratë dhe çuna goca kënaqësi e madhe, unë zakonisht dua t'i puth njerëzit në fund të transmetimit. Mua më kanë thënë portalet më thonë që kjo gocë që ju keni tani në këtë ekran dhe me siguri do doj ta montoj është e lidhur kur më ftoi në WhatsApp dhe më tha nuk po më dallon në shejtan, unë ngela se më duk një zë shumë seksi, thashë ti e dojna, do të ftoj në program, thashë me patjetër. A është e vërtet që ti e lidhur me atë? Më tha Ermali, jam e hapur për çdo gjë dhe nëse është e vërtet kjo, ajtë puth tani sa u kënaqa. Nuk e di, është i çmendur, e ka kështu nga natyra. Po putemi kështu nga pop culture edhe rikthehemi prapë, unë gjithmonë e lidhur kam qen kur kam qenë. Hajde, hajde këthe, hajde këthe. Që themi gjithmonë kam qen, se s'bëu nga këto gocat kështu të kranit që jo s'kam të dashur asnjëherë ku diu. Premë më se këto pa. Këto pastaj që përveç se s'kan të dashur dhe janë të virgjëra, janë pastaj. Shka putemi kështu nga pop culture. Kalofshi bukur, rrof shumë, faleminderit. Faleminderit ty.